është përkujtuar sot në Malsi të Madhe 74 vjetori i kryengritjes së parë antikomuniste, kur janë martir 10 raburra me në krye heroin kombëtar Prek Cali. Në këtë aktivitet merrnin pjesë figura të njohura të Malsisë së Madhe, familjar të këtyre martirëve, por edhe deputeti i qarkut të Shkodrës Romeu Gurakuqi. Në fjalën e tij, deputeti demokrat u shpreh se gjithë elita e vendit, pjesa më e madhe nga Shqipëria e Veriut, është goditur masivisht nga regjimi diktatorial, ku të njëjtën gjë po bëjnë edhe sot pasardhësit e tyre të cilët janë në pushtet. Ka disa komunitete të cilat janë godit ashpërsisht. Janë godit ashpërsisht, dhe më thonë, ashtë godit masivisht nga regjimi komunist. Bat fjalë për një Shqipni veriore të goditun masivisht nga regjimi komunist, e cila e ka kretë qartë, rrugën, trashëgimtar të ty në sot, e kanë të kretë qartë rrugën se si bëhet Shqipnia e ndershme, e drejt, europiane, bazu në funksionimin e shtetit të zdretës, ndarës institucioneve, dhe kjo pjesë e Shqipnis kërkon që vendit drejtohet përsëri nga ajo elitë të cilën unë e thash ma përpara. Dhe më thonë, është një Shqipni e cila nuk pranon ma nërthurjen e drejtimit vendit nga trashëgimtarët e komunizmit të cilët nuk janë rinë vu. Djemët dhe bijat e Malsisë së Madhe të Shkodrës për shkak të diferencimit sistematik të BAM në periudhat të ndryshme janë detyruar me marrë rrugt e botës. Gjatë fjalës së tij, kryetari i Partisë Demokratike në Malsisë së Madhe Anton Kokaj tha se duhet të përpiqemi ta nxjerrim të vërtetën në shesh të këtyre burrave dhe të përballemi me ato që mundohen të fshehin këtë të vërtetë. Ndër të tjera, Kokaj siguroi mbështetjen dhe kontributin e tij ndaj kësaj shtrese. Pse u shkatërruan Shqipëria sot në këtë gjendje? Realisht të nuk janë shkatërruar, tregojnë faktet sot. Kanë ardhur djem nga Amerika për të ndërruar dhe respektuar këtë përkujtimore. Dhe unë sot ndihum shumë ma krenar se sa dje. Pse du t'jo them ndihum shumë ma krenar? Po japim provat që nga dega Partisë Demokratike, nga gjitha këto familjet, janë pjesë drejtuese të Partisë Demokratike në Malsisë së Madhe. Dhe do kena la shumë a shumë edhe mbështetjen. Të jemi të vetëdijshëm se ne nuk na ka ndalë, nuk na ndan as i gjë. Pavarësisht që për ato mbaje unë sot për të kaluar në Partisë Demokratike, ndoshta jo gjithmonë ka ruajtur korrektësinë apo fisnikërinë me këtë familje. Këta martirë sakrifikuan jetën për liri dhe demokraci, duke mbrojtur trojet e tyre. E sot ka ardhur koha të ngrejmë zërin me fort sekur, e të bëjmë historinë, u shpreh këshilltari a Bashkisë Malsisë së Madhe, Mimoza Rexhvelaj, një herësh edhe ishe për ndjekur. Ne jemi borx atyre martirëve që lan gjakun. Vazhdojnë gurët e pushtetit të gjuajnë mbi ne, me gjithë secilin prej jush. Në një formë apo në një tjetër, unë ju kërkoj që ju të mos jeni një zë i heshtur, një zë që struket. Të parët tanë nuk ne lejojnë këtë, të parët tanë kërkojnë që ne t'jemi zëri i fuqishëm, ne t'jemi ata që bëjmë histori, është koha jonë që të bëjmë historinë tonë. Në sajt të rezistencës ndaj diktaturës më të egër, që ishte instaluar në Shqipëri 74 vite më parë, regjimi komunist torturoi barbarisht në burgjet më të egra komuniste të asaj kohe, duke internuar, helmuar vrarë dhe pushkatuar.